së bashku të nderuar teleshikues në këtë pjesë të tretë të maratonës tonë informative. Në terren, ndërkohë me inxhinierët shqiptar janë edhe ekspertët e huaj. Ndjekim kronikën. Tashmë që lëkundjet sismike janë minimizuar, është koha e ekspertëve për të përcaktuar shkaqjet e dëmtimit, apo edhe shembjes totale të banesave në Durrës. Top Channel ju bashkua një grupi inspektimi të inxhinierëve shqiptar dhe izraelit në disa pallate që janë konsideruar të pabanueshëm, por disa të tjerë pavarësisht dëmtimit të madh marrin okejin për konstruksionin që i ka rezistuar tërmetit. Zona Dedja, ju sapo dolet nga një pallat, tu si ju duk nga inspektimi që bët? A janë të sigurta? Konkretisht dy pallatet që ne inspektuam, tani në këtë moment edhe pse janë të larta dhe në pamje duken pak problematike, nga ana konstruksionit janë në rregull, nuk paraqesin plasaritje. Në dy pika që dyshuam diçka ishte thjesht tull dhe jo konstruksion betonarme. Problemi më të madh si gjithë objektet e kanë në muratur. Dhe normalisht ato në një fazë riparimi janë këto aktualisht janë të quajtur të banueshme, nuk është se kanë probleme, jo si ky objekti këtu. Dhe janë banueshme në momentin e riparimit janë kthehen në gjendje normale. Mbetet ndërkohë aktual debati nëse shkalla e shkatërimit është prej tërmetit apo cilësisë së ndërtimeve. Cilësia e ndërtimeve, sipas përvojës suaj, si është në zonat ku keni inspektuar ju? Konkretisht në këtë objekt, cilësia e ndërtimit, konstruksioni betonarme, paktën për aftësinë mbajtëse, është në rregull edhe si forci duket në rregull. Pastaj muratura është pak, domethënë që nuk hyn në aftësinë mbajtëse të objektit, por që normalisht në këtë pikë, sipas këtij tërmetit, tregoj që ishte edhe vdekje prurës. Banorët duhet kuptojnë diçka që janë aq shumë grupe duke u në terren sa që i mirëkuptoj që të gjithë po është e pamundur. Grupe janë pafund, vetëm një rajoni numër 5 mund të ketë 4 deri në 5 grupe. Ndërsa grupet mikse të inxhinierëve shqiptar dhe të huaj vazhdojnë inspektimet e godinave, 10 banor të Durrësit mbeten ende me sy drejt pallateve të dëmtuar, me dilemën nëse mund të hyjnë në shtëpitë e tyre apo jo. Durrësi në fakt ka jetuar dhe ngjarje të gëzuara. Në maternitetin e këtij qyteti kanë ardhur në jetë disa fëmijë në këto ditë pas tërmetit. Ndjekim Vale i Qërfyçin. Unë në fakt ndodhem në maternitetin e spitalit të Durrësit, ku jam me 2 zonja, 2 nëna të reja që sapo kanë sjellë në jetë vajzat e tyre dhe së pari do i drejtohem Alketës. Ajo është e martuar në Sarand, por tërmeti e zuri tek prindërit e saj në Suks. Shumë keq e kam kalu, sepse ishim edhe në gjumë, dhe kur ai më hapi, shumë keq, jemi të rëmë shumë. Kishe frikë më shumë për veten apo për fëmijën? Për të dyja, po kam edhe babin në fjalë që është i vjetër, edhe më shumë kur atë tërmeti ma po kapja babin. Ka qenë një eksperiencë jo e mirë as pak, por sot jeta triumfoi dhe normale. Linda gocën. Sot e lumtur se sova gocën në jetë. Rezi, do të na tregosh pak eksperiencën tënde, nuk kanë qenë ditë të lehta as për ty besoj. Në atë momente unë ngrita fuqishëm, dhe pse një grua shtatzane nuk e ka të lehtë të ngrihet nga shtrati direkt, domethënë. Por mendova vetëm që të shpëtoj jetën e vajzave, dolëm një herë jashtë. Ajo natë për ne ishte, s'mund ta quaj një tmerr, një sfidë, po falenderoj Zotin që kishim fuqinë ta përballonim ashtu në gjendje që ishim ne dhe fëmijët që i kishim në inkubator. Në atë moment unë erdha ke dhoma që përgatitesha për ushqyen e fëmis. Ra tërmeti fuqishëm, me herë kapa gjupin që kisha afër edhe me vrat dola. U shkoja ke dera e inkubatorave, u fikën dritat, një tmerr i vërtet duke dëgju zhurma ulërimat të njerëzve, infermierët kalamajt në përduar. Unë thash ma jep vajzën time ta mbaj unë, jo, tha ti nuk je në gjendje, ajo kishte kap 2 bebe në duar, gjithë infermierët. Edhe ajo e imja më thirri, erdhi ke dhoma më tha të mbaj unë. Jo, i thash se jam në gjendje, pavarësisht se nuk isha në gjendje, po vetë ju erdhi një fuqi e pa. Ti ishe e operuar ndërkohë dhe lehon apo? Po, lehon e operuar, kisha dhe dhimbje, po për momentin nuk imagjinoj as i gjë ishte një tmerr, errësirë.
Po, tërmeti 26 nëntorit u përjetua edhe nga pasagerët në avionin që ishte gati për fluturim në pistën e Rinasit. Njëri prej udhëtarëve ishte edhe regjizori Kristash Mitro, rrëfimin e të cilit e sjell Jetona Koçibelli. Profesor Kristash, ju patët një përjetim personal pak ndryshe nga njerëzit e tjerë të tërmetit, sepse ishit në avion me sa di unë, pak para se të linit tokën. Po. Si ishte ai mëngjes, si të Ishte ora 4, kishte ndodhur një lëvizje më të para, domethënë kishte një tundje brenda te gati, dhe ndërkohë ne u futëm brenda në avion, atëherë filloi u ndezën motorat, u dha sinjali që duhet niseshim, por filloi një lëkundje e çuditshme që s'ishte provuar ndonjëherë, të paktën nga unë. Dhe me njerë u fik çdo gjë, lëvizja vazhdoi gjatë, pati shqetësime, nuk po kuptonin ç'po ndodhte, kujtuan se vetë avioni kishte defekt, nuk po kuptohesh. Dhe ndërkohë çdo gjë u qetësua, po kishte kaluar një kohë, domethënë sekonda të tëra të frikshme, dhe ndërkohë doli kapiteni, domethënë piloti i parë, dhe tha ka ndodhur, ka rënë tërmet, mos u shqetësoni, domethënë ishte fati jon që nuk u nisëm, sepse mundet të kishim pësuar në një dëm shumë më të madh. Ndërkohë pasaj në pistë në ndonjë mbi një orë nuk nisesh asgjë, dhe më në fund u nisëm me shumë vonesë. Kur u mbritëm në Serbi, me njerë pam televizorët, gjithmonë, të gjithë flisnin, lajmet, të gjithë flisnin për çka kishte ndodhur në Shqipëri. Sa mbritëm në Prag, atëra morën vesh çdo gjë, ambasada, tjetra, çdo gjë. U kuptua që këtu kishte rënë një tërmet i tmerrshëm. Çfarë ndodhi në parlamentin? Në ditën tjetër ne ndodhëm që ishim në parlament, pa atë ditë ne shkuam në bashki. Atje ata dinin çdo gjë për neve. Pastaj në parlament, kur shkuam, ata ishin me tërmën në bën përshtypje shumë, u ngritën në këmbë dhe mbajtën një minutë heshtje për viktimat e tërmetit, se morën vesh çdo gjë, ishin të informuar. Ne vazhduam 3-4 ditë që ishim si quam filmin, nusja dhe shtetërthimi atje dhe... Të cilin ju e keni xhiruar në Durrës? Në Durrës, po, në Durrës. Çfarë ndryshimi ka Durrësi sot nga atyre viteve? Natyrisht, Durrësi është një qytet, atëherë në atë kohë kur xhirohemi ne, ishte shumë kolonial në kuptimin ndërtesat italiane, ndërtesat të asaj, të atij tipi, të asaj periudhe të punuara. Dhe prandaj zgjodhëm se ishte një fizionomi ndryshe, ashtu si e kërkonin neve të xhironin në film. Por sot Durrësi ka ndryshuar shumë, kur e shikoja tashti, kur u ktheva në Çekia, shikoja Durrësin, sepse u prezantua më tepër Durrësin në të gjitha gjërat që kanë ndodhur. Ishte një Durrës që kishte ndryshuar pothuajse krejt fizionomin. Keni një mesazh, profesor, për familjarët e viktimave, për atë që ka ndodhur, për gjithë të prekurit nga kjo tragjedi? Edhe nuk e di me syrin tuaj. Mua që atëherë, kur isha në Prag, ndjeja një solidaritet shumë që më bëri krenar, si thuash, për gjithë që shikonin atje. Është një katastrofë e vërtet. Po them se do ta përballojmë, siç kemi përballuar në shekuj, kemi përballuar shumë histori të dhimbshme. Dhe them që me sa duket, po them që duhet të qëndrojmë. Duhet të qëndrojmë dhe të fitojmë. Mirë, atëherë me qëndres dhe solidaritet, le ta mbyllim edhe këtë mesazh edhe këtë intervistë, edhe natyrisht duke uruar që dhimbja të zbehet dal nga dal për gjithë personat e prekur nga tërmeti. Faleminderit. Ishte regjizori i njohur Kristash Mitro në një rrëfim të tij emocional, duke përjetuar emocionet e para kur Shqipëria u godit nga tërmeti i rënd 6.4 i shkallës Richter, ndërkohë eci mëtej. Sismologët grek shpjegojnë se pas goditjes së fortë të 26 nëntorit, lëkundjet mund të zgjasin për një kohë të gjatë
me fuqi më të vogël. Një profesor i njohur grek komenton edhe paradoksin që ndërtesat e vjetra u dëmtuan më pak se ndërtimet e reja. Është koha që Shqipëria dhe shqiptarët të pranojnë dhe të korrigjojnë gabimet e rënda që bën me ndërtimet, sepse ligjet e natyrës nuk të falin, thot ai. Ndjekim Aleksandr Marku. Kostas Papazakos, profesor i shquar i sismiologjisë në Universitetin Aristotelis të Selanikut, shpjegon para kamerës së Top Channel se me të drejtë në Shqipëri ekziston shqetësimi se përse po vazhdojnë kaq shumë lëkundjet sismike, por nga ana tjetër thekson se për fat keq, kjo është një dukuri më se natyrshme. Kur ndodh një tërmet i këtyre përmasave do të ketë një veprimtari sismike që mund të zgjas 5 deri në 5 muaj e gjysmë. E vërteta është se shumica e tërmeteve që pasojnë do të ndodhin javën e parë pas tërmetit kryesor siç po ndodh. Por për fat të keq edhe javët e ardhshme dhe më konkretisht në muajt në vazhdim do të kemi tërmete të tjera, disa prej të cilave mund të jenë të fuqishëm deri në 4 apo 4.5, madje edhe 5 e shkallës Richter. Pra do të ketë për fat të keq tërmete të mëvonshme shumë më vonë, por nuk do të jetë kjo gjendje që po përjetojnë banorët tani. Vërtet është e papëlqyeshme kjo që po them, por është një dukuri e natyrshme të ketë këtë zhvillim. Papazakos thekson keqardhjen e tij për mënyrën e ndërtimit të banesave të reja në 2 dekadat e fundit. Në Shqipëri u shfaq një fenomen i çuditshëm pasi një prej rasteve të rralla kur ndërtimet e viteve të fundit u kthyen me sistem antisizmik shumë më keq se ato të vjetra. Aty për shkak të mënyrës së tranzicionit, ndryshimi menjëhershëm i sistemit, boshllëku i krijuar me ardhen e një pushteti të ri, anarkizmi plot në ndërtim, parat që hynë në Shqipëri, kompanitë e huaja të ndërtimit me kosto të ulët, që u futën në vend pas një kontroll shtetëror, të cilat ndërtuan resorte dhe ndërtesa turistike pa asnjë specifik të caktuar. Krijuan një fenomen paradoksal të një organizmi ndërtimi banesash të cilat ishin në një nivel të ulët sigurie. Sismologu grek nuk përjashton mundësinë e aktivizimit edhe të çarjeve të tjera sismike në territorin shqiptar dhe këshillon që ashtu si grekët edhe shqiptarët duhet të mësohen me tërmetet. Në Shqipëri një vend sismik ekziston fati dhe paaftësia paralelisht, që 20 vitet e fundit nuk ndodhen tërmete të fuqishme që krijuan një iluzion te populli shqiptar dhe shteti se nuk do ketë tërmete të fuqishme, ndërsa Shqipëria është një prej vendeve me aktivitetin më të lartë sismik në Europë. Papazakos thekson gjithashtu se tashmë shteti dhe individi duhet të mos jenë indiferent dhe të kërkojnë më shumë siguri dhe llogari në zbatimin e rregullave antisizmike në ndërtesat e reja. Sepse është e vërtetë që disa ndërtesa nuk mund të përforcohen, ndërsa është e sigurt se disa herë riparimi i përforcimeve të tyre është më i shtrenjtë se sa ndërtimi i një banese të re. Dhe këtu vjen ora e pendimit. Vjen një moment që shikon se gabimet që ke bërë janë kaq të mëdha sa nuk mund të ndreqen, por në çdo rast shoqëria shqiptare duhet të pranojë gabimet e saj. Përndryshe pas 5 apo 10 vitesh, do të përjetojmë një Durrës tjetër apo një vend tjetër që do të shkatërrohet. Natyra sipas ligjeve të saj të palëkundshme nuk fal. Duke përfunduar, profesor Papazakos thekson se shteti shqiptar ka tashmë një sfidë të vështirë se ku do të gjejë fondet dhe si do të krijojë një legjislacion përkatës që do të imponojë kontrollin dhe përforcimin e ndërtimeve. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Pas rreshjeve të shiut që kemi pasur në të gjithë territorin e vendit, në fakt kryesisht në zonat veriore dhe veri lindore, kanë rënë dhe rreshjet e para të dëborës, kryesisht në zonat e thella malore të Kuksit, Baramcurit dhe Librazhdit. Pavarësisht këtyre rreshjeve, sipas meteorologëve, pritet që dhjetori të jetë një muaj i ngrohtë. Pas rreshjeve të shiut që kemi patur dje prezente në gjithë Shqipërinë dhe kryesisht në zonat veriore veri lindore kemi patur dhe dëborën e parë, bora kryesisht ka qenë prezente në zonën e Kuksit dhe të Bajramcurit, në zonat veriore veri lindore, kryesisht në zonat malore, në zonat e thella malore, po ashtu dhe në zonat lindore siç është zona e Librazhdit dhe zona e Ersekës ka patur rreshje të pakta. Do të vijojnë të mbeten prezente deri ditën e premte, ku kemi rritje të temperaturave, ku i gjithë territori kalon në vlera pozitive edhe gjatë mëngjesit, duke bërë që të kemi kryesisht rreshje shiu duke filluar që nga e premtja dhe ditën e shtunë. Në përgjithësi, dhjetori do të jetë një muaj i ngrohtë me temperatura rreth 2 gradë më të larta se vlerat normale klimatike të muajit dhjetor. Por sigurisht e keqja kaloi. Sociologët këshillojnë që ta lëmë pas panikun e tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit dhe t'i kthehemi përditshmërisë. Juli Ristani sjell këshillat e sociologut Gëzim Tushi. Tërmeti ka shkaktuar një zymtësi tek ne, por psikolog dhe sociolog thonë se duhet të fillojmë të rikthehemi jetës dhe angazhimit të përditshëm dhe ta lëmë pas panikun social. Tërmeti është i barabartë për të gjithë, thon ata. Para tij, si i pasturi dhe i varfri janë njësoj. Profesor, pyetja e vetme që po bëjnë njerëzit këto ditë teksa takojnë njëri tjetrin është si kalove me tërmetin. Ndërkohë që atmosferë festash fund viti, po rregullohet bredhi.
Po janë sinjale pozitive këto që shoqëria pas një traume të madhe shumë të fuqishme. Ka filluar si të ka përgjehet, 26 nëntorit tek ne ka lënë gjurmë edhe të hidhura dhe ato janë shumë tragjike deri në farmase, por kam përshtypjen që është edhe një mësim i madh për shoqërinë tonë, e cila këtë jetutje duhet mendoj pak më ndryshe për veten, për familjen dhe për shoqërinë shqiptare. Këto kohë po funksionon më mirë familja, pasi është një strukturë shumë e rëndësishme për të shëruar sëmundjen, patologjinë e panikut, ankthit dhe dëshpërimit. Është e lehtë ta thuash, jeta do vazhdoj, po si duhet ta vazhdojmë jetën tani? Të largohemi nga pak nga ajo që ndodhi. Do të të këpusim ato gançat që na mbajnë të lidhur me përjetimin e asaj që ndodhi në datën 26. Natyrisht kjo nuk është një proces mekanik, nuk bëhet në mënyrë mekanike, sepse një pjesë njerëzish, siç thash, kanë humbur të dashurit e tyre, pjesa tjetër ka humbur shtëpitë dhe pasurinë, dhe kjo nuk është pak, është gjithë djersa e tyre. Megjithatë, t'i kthejmë syt nga e ardhmja. Do të thotë që njerëzit duhet fillojnë të mendojnë çfarë do bëjnë, do mendojnë për familjen, strehimin, stabilizimin, vazhdimin e punës, vazhdimin e shkollës, vazhdimin e jetës. Por jo të gjithë e ka përcejnë me njëherë situatën. Varet nga gjendja emocionale e secilit prej nesh, temperamenti, sa i aftë është të administroj veten, sa është indikuar nga të tjerët, sa e dallon të vërtetën nga e gënjeshtra. Vëllezërit dhe motrat tona në këtë situatë duhet kuptojnë që për të rregulluar situatën ata duhet të bëjnë atë që duhet dhe jo atë që duam. Njeriu do të fillojë të vendosë disa prioritete në jetën e tij të përditshme. Kë ka më kryesore? Kujtun, njëri ka problemet e strehimit dhe duhet zgjidh problemin e strehimit dhe duhet ta pranojë këtë realitet. Ndërkaq një tjetër ka një arsye, një gjë tjetër, apo shkollën e fëmijëve etj. Pra duhet të ndërtojmë disa projekte personale, familjare të vogla dhe kjo nuk bëhet nga qeveria, nuk bëhet nga politika, nuk bëhet nga media, po bëhet nga familja që është struktura bazë e jetës. Kjo periudhë tregoi se kemi nevojë jo vetëm për solidaritet familjar, por edhe komunitar. Pikërisht këtë bashkim ne duhet ta mbajmë, pasi është një kapital i domosdoshëm për shoqërinë. Lidhjet midis njerëzve, jashtë familjes, jashtë lidhjeve të gjakut, jashtë lidhjeve të fisit, janë ato që na janë dobësuar shumë. Prandaj kemi humbur shumë nga humanizmi, kemi humbur shumë nga solidariteti, nga këto me instrumente që janë të domosdoshëm. Ti rikthehemi. Jo më larg se këto ditë kam hasur njerëz të cilët kanë blerë deri dhe Xanax me kokën e tyre. Dikush e donte për bashkëshorten, dikush e donte për vllajën, dikush për veten. Më duhet pak qetësues, thoshin njerëzit. Ditët kaluan dhe unë mendoj që njerëzit gradualisht edhe duhet fillojnë të largohen nga pak nga farmacit, nga klubet, nga këto vendet ku kanë menduar se do të gjejnë mjetet, instrumentet e duhura për të qetësuar. E i vetmi ilaç i mirë i qetësimit të njeriut është së pari të mendoj brenda vetes së tij, të sundoj veten e tij. Shumë të mira janë shëtitjet e natyrë, janë të mrekullueshme, janë sporti, gjimnastika, muzika, shikimi filmave optimist, bisedat komunitare me njerëzit. Këto janë ato ilaçet e shëndetshme që na largojnë nga pasojat e panikut dhe të traumës që na shkaktoi 26 nëntori në Shqipëri. Durrësi, por jo vetëm ai, i gjunjëzuar një javë më parë nga Tërmeti, po përpiqet të rikthehet në normalitet dhe të përgatitet për festat e fundvitit, edhe pse ende është herët. Ndjekim vali i Qërfyçi. Durrësi që po përpiqet vërtet të kthehet normalitetit, teksa lëviznim nëpër qytet dhe errësira ende vazhdon të mbajë të pushtuar apartamentet të cilat tregojnë se njerëzit nuk janë kthyer, mjaft njerëz nuk janë kthyer në tonë, na tërhoqë vëmendjen ky dyqan në lagjen 12 të qytetit, e cila gjithashtu është prekur nga tërmeti i 26 nëntorit dhe ndaluam për të përcjellë edhe pak atmosferë të fund vitit, edhe pse qyteti është ende në traumë. Geralt, më thuaj diçka. Qyteti është në agoni, por me kalim në ditëve, duke ndenjë gjithë ditën këtu në punë, shikojmë që lëvizja ka filluar të shtohet. Nga pardje që ishte një qytet në terr total, pa njeri, pa asnjë lëvizje, pa gjë, dje ka qenë pak më ndryshe, sot ka ardhur pjesa tjetër e banorëve që me kalimin e kohës, qyteti do filloj totalisht të ripopullohet përsëri. Keni shitur ndonjë pemë ose zbukurim, ndriçim? Ka interes, po njerëzit mendoj që për ne nuk është fare rëndësishme kjo gjë. Njerëzit e kanë menjen halle, kanë ngel pa shtëpi, familjarët i kanë humbur. Mendoj që kjo është një gjë as dytësore, po tretësore fare. Thjesht po thuaj se ndoshta as dursakët do të kenë festa këtë fund vit? Dëshiroj shumë që të kenë festa këtë fundit, por është shumë e vështirë. Po të gjithë bashkë
duke pas për krahun e njëri tjetrin ne doja dalim. Qofse këtë vit nuk do kemi atë ngrohtësinë e festës fund vitit që besoj që vitin e ardhshëm do jetë diçka do harrohet plotësisht, me shpresë që gjithçka të shkojë okay. Le të shpresojmë dorën tonë. Është në dorën e dikujt tjetër ajo. Në fakt le të shpresojmë që ditët në vazhdim do sjellin më shumë blerës edhe në këtë dyqan, më shumë interes për të festuar. Na duhet festa, edhe pse po kalojmë situatë tejet të vështirë. Edhe ish trajneri kombëtares shqiptare Gjani Debjazi ka bërë thirrje në rrjetet sociale për të ndihmuar Shqipërinë pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit. Gjani Debjazi nuk e ka harruar Shqipërinë dhe këta i e ka treguar edhe në këto ditë të vështira që po kalon vendi ynë për shkak të tërmetit të rënd të 26 nëntorit. Ish trajneri kombëtares shqiptare shfrytëzoi rrjetet sociale për të bërë të ditur nismën e ndërmarrë për mbledhje fondesh për të ardhur në ndihmë të prekurve nga ky tërmet, teksa publikoi edhe një video mesazh. Ciao a tutti. I miei amici di Bici e Solidarietà di Carovigno. Përshëndetje të gjithëve, miqtë e mi të Bici e Solidarietà di Carovigno organizojnë të shtunën e 14 dhjetorit një takim bamirësie për personat e prekur nga tërmeti që goditi Shqipërinë. Ju lutem që të merrni pjesë sa më shumë për të dhënë dhe ne kontributin ton. Faleminderit edhe një herë dhe forca Shqipëri. E forca Albania. Gjani Debjazi edhe më parë shfaqi solidaritetin e tij me familjet shqiptare teksa me anë të një mesazhi po në rrjetet sociale. Ai shprehu dhimbjen për viktimat e humbura nga tërmeti i fortë, duke shtuar se shpresoni një rikthim sa më të shpejt në normalitet të vendit tonë. Gjatë edicioni special nderuar teleshikues me rastin e tragjedisë që preku Shqipërinë, ekipet tona të punës janë shpërndarë në teren në pikat më të nxehta. Në fakt, Elda Menga ndodhet në zonën e plazhit. Aty procesi i rindërtimit nuk ka nisur ende, por vazhdon procesi i dërgimit i inerteve në Porto Romano, aty ku pritet të ndërtohet një park. Elda, të përshëndes. Të përshëndes Monika, në fakt zona e plazhit të Durrësit është kthyer në një kantier pune ku forcat e IKMT-s po pastrojnë edhe inertet e mbetura nga godinat e shëmbura. Në pamje që ju shihni pas meje është vendodhja e ish hotel Miramar, i cili ka përfunduar tashmë pjesa më e madhe e pastrimit të kësaj zone. Janë vetëm detajet sipërfaqësore nga ekipet e grupit të IKMT-s, ndërkohë në të majtën time është zona e ish hotel Ljubljanës, edhe këtu ka përfunduar pastrimi i inerteve, të cilat tonelata inerte të shumta nga godinat e shëmbura në këtë zonë, nga ashtu sikurse ju e përmendet, janë dërguar në Porto Romano në vend grumbullimin e përcaktuar për mbledhjen e inerteve. Më herët në këtë zonë, Monika, ka qenë edhe kryeministri Edi Rama bashkë me komisionerin në BE-s për menaxhimin e krizave, të cilët kanë inspektuar të gjithë zonën e plazhit të Durrësit, ku kanë inspektuar jo vetëm në ato kantiere pune ku po zhvillohet pastrimi i inerteve nga forcat dhe ekipet e IKMT-s, por kanë vizituar edhe disa nga banesat të shpallura nga ekipet e inspektimit shqiptare dhe të huaja si të pabanueshme. Nëse bashkë me operatorin ton Sajmir Gera lëvizin për më lart, këtu ka disa godina të cilat janë prishur nga forcat e IKMT-s të shpallura si të pabanueshme nga grupet mikse të ekspertimit. Mund të themi që IKMT ka lajmëruar që për ditën e sotme nuk do të ketë shëmbje, pasi vijon puna në disa kantiere të hapura pune për pastrimin e mbetjeve, dhe ashtu sikurse ka paralajmëruar edhe kryeministri Edi Rama, këto vende tashmë të cilat janë rrafshuar për shkak të dëmeve të shumta që kanë pasur në tërmetin e 26 nëntorit do të kthehen në parqe, pra nuk do të kemi më ndërtesa shumë katëshe në Durrës, të cilat mund të themi që një pjesë e tyre, mirë Monika, janë shpallur të pabanueshme, ndërkohë një pjesë e dytë dhe një pjesë e madhe e tyre pritet rivlerësimi i dytë apo i tretë nga grupet dhe ekspertët mikse të inspektimit. Ka qenë tashmë Monika, Durrësi ka hyrë në një fazë të re, një pjesë e madhe e banorëve të cilët fatmirësisht nuk janë prekur nga tërmeti janë rikthyer normalitetit, kanë vijuar jetën e tyre normalisht, ndërsa pjesa e tjetër, pra pjesa e dëmtuar nga tërmeti, i kanë syt nga pallatet e tyre nëse duhet apo jo të futen në këto banesa. Kanë pasur disa nga inspektime shqiptare, kanë pasur edhe grupe mikse të përzjera shqiptare dhe të huaja, por ende të paktën te disa prej banorëve durrësak ekziston frika nëse inspektimi
i bërë tashmë nga grupet e inspektimit është përfundimtar dhe duan më tepër siguri nëse ata duhet të futen në përbanesat e tyre, të cilat nga disa vëzhgime paraprake mund të jenë shpallura si të pabanueshme apo duhet të ketë rikonstruksion tek banesat të cilat tek ata kanë jetuar para tërmetit. Po ashtu pra Monika, kemi edhe këtu më lart, nëse e vëzhgojmë bashkë zonën me operatorin ton Sajmir Gera, kemi edhe ish hotelin Gostivar, aty ku pak ditë më parë patëm edhe shpërthimin e parë të komanduar nga forcat Gjenjo. Edhe aty po bëhet pastrimi me mjete të rënda, ka pasur pra disa zona, disa hotele, po ashtu edhe godina këtu në zonën e plazhit, të cilat janë prekur më së shumti nga tërmeti i 26 nëntorit, ndërkohë edhe shumica e banesave këtu të paktën kanë pasur shiritin kryesor ku nuk lejohet banorët të futen dhe të marrin prej andej orjendit, disa prej orjendive të cilat kanë shpëtuar nga tërmeti i 26 nëntorit. Ne do mundohemi të zhvendosemi, ashtu sikur se e shihni edhe në këto pamje, këtu e gjithë rruga është me mjete të tonazhit të rënd, të cilët bëjnë transportimin e inerteve, pra largimin e tyre. Zona e plazhit në fakt nuk është e populluar këtë kohë, Monika, për shkak edhe se këtu më së shumti janë ata banorë të cilët ka gjallëri periudhën e verës, por ndërkohë edhe disa të tjerë janë larguar nga frika apo sepse banesat e tyre mund të jenë shpallur të pabanueshme për momentin, pasi do të jetë vlerësimi përfundimtar i grupeve të ekspertë mikse që do të përcaktojë edhe gjendjen finale të banesave të tyre. Sigurisht ky është një proces pune, Elda, dhe ne do duhet të bëjmë durim sepse këqyrja e godinave nga ekspertët në terren ka përcaktuar prasisht dhe ti e nënvizove se shumë ndërtesa janë shpallur të pabanueshme, të tjera që mund të rindërtohen, e të tjera pastaj për të shëmbur sigurisht pas një procesi verifikimi me anë të gjithë ekspertizës së nevojshme inxhinierike. Ministria e Brendshme për ditësh njofton her pas here se në Durrës, Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit pra ka prishur tani disa banesa, 56 katëse, si dhe hotel Villa Verden, lagjen 13 në Durrës, e të tjera që ti i cilësove ndërkohë në raportimin ton live, direkt nga zona e plazhit, kishim gazetaren ton Elda Menga. Do të rilidhemi sërish me Eldën për të mësuar të tjera bilance në vazhdim. Ndërkohë zëvendës Ministria e Brendshme përditësoi bilancën e dëmeve të tërmetit, ku përveç shtëpive, pallateve dhe shkollave të shkatruara dhe të dëmtuara, tha se tërmeti dëmtoi edhe 12 qendra shëndetësore dhe ambulanca. E ndjekim. Qarqe Durrës, Tiranë, Lejsh, Kukës dhe Dibër, bilanci paraprak operativ është në total është 1183, Durrësi me 1050, Tirana 131, Dibër 2, shtëpi të dëmtuara rënd, totali 5497, Tirana 1311, Durrësi 3821, Lezhë 168, Kukës 150, Dibër 13 dhe Elbasani 34. Shtëpi të dëmtuara let 3567, ku kemi shifrat nga Tirana 3248, Dibra 73, Elbasan 248. Lidhur me pallatet e dëmtuara rënd, pra godina ku në fakt banojnë edhe shumë familje, kemi një numër në total prej 558, ku Tirana 35, Durrësi 461, Lezhë 56, Kuksi 4, Dibër 1, Elbasan 1. Përsa i përket pallateve të dëmtuara let, kemi vetëm një shifër, kemi dy shifra, Tirana 330, Elbasani 7. Shkollat të dëmtuara, nga totali 28 që kemi të identifikuara në Tiranë 11, Lezhë 5, Kukës 3, Elbasan 9. Lidhur me kabinat elektrike që shpeshherë pra janë dhe burim rreziku, kemi 15 ato të identifikuara në Tiranë. Ndërkohë në fakt në një përditësim vetëm për Tiranën, dëmet në njerëz nga tërmeti, kemi 44 qytetarë të dëmtuar, 3135 qytetarë të evakuuar, 718 qytetarë në çadra, 410 qytetarë në hotele, 395 qytetarë në qendra sociale. Lidhur me shëndetësim, 913 pacient janë trajtuar në spitale. Inspektoriati i ndërtimit njofton se kanë pësuar dëmtime nga tërmeti edhe 12 qendra shëndetësore dhe ambulanca në Krujë, Durrës, Laç, Tiranë, si dhe disa mjedise pra në QSUT, Spitalin Bashkiak të Krujës dhe Kurbinit, Spitali Durrësit, i cili pësoi disa dëmtime, tashmë është i rehabilituar plotësisht dhe ofron shërbim normalisht.
Mirë, do të shkojmë tani tek Alma Demira, e cila me sa duket ka një zhvillim të fundit për të na njoftuar nga prokuroria, po Alma, të përshëndes. Unë ndodhem në këto momente në lagjen 5, Monika, pikërisht përpara një pallati i cili si fillim nga grupi i parë i vlerësuesve ka marrë kryqin e verdh, por ekipi i ekspertëve grek, pra që është duke marrë pjesë në vlerësimin e objekteve që duhen shëmbur apo jo, thotë se ky objekt duhet shëmbur për shkak se ka strukturat e dëmtuara dhe siç po e tregojmë me planet e kamermanit ton Denian Sevi, pra ka dëmtime, aq sa mund të duket me sy, por edhe vetë vlerësuesit pra kanë thënë se kjo duhet shëmbur. Por ajo çfarë po ndodh në qytetin e Durrësit tashmë, situatën e ka marrë prokuroria në dorë, nuk lejohet të kryhen ndërhyrje pra për të prishur objektet e vlerësuara që duhen prishur, pasi prokuroria po bën akt ekspertizat. Unë kam kontaktuar me burimet tona konfidenciale pranë zyrës IKMT-s dhe thonë që menjëherë sapo prokuroria të përfundojë një akt ekspertize, ne do të ndërhyjmë për të prishur, por me gjasë ditën e sotme nuk do të ndodh asnjë prishje të objekteve në qytetin e Durrësit, me sa duket procedurat po vijojnë ndoshta jo me ritme të shpejta, i duhet lënë kohë prokurorisë për të vlerësuar, për të mbledhur provat e nevojshme. E më pas do t'i hapet rrugë punojësve të IKMT-s për të prishur ato objekte që janë vlerësuar se do të shkatrohen këtu në Durrës. Alma, ndërkohë do të vazhdojmë të qëndrojmë së bashku, sa pallate të tilla janë në mbikëqyrjen e prokurorisë? Në fakt ka qenë zonja Voda e cila në orën 13:30 ka bërë një updatim të shifrave, pasi nga momenti në moment grupet e vlerësimit në terren sjellin numrin e objekteve saktësisht sa duhen shkatruar dhe unë nga që kam qenë në terren nuk e kam dëgjuar zonjën Voda, por menjëherë sapo unë të kem një informacion do t'ju njoftoj. Për shifrën e sakt, sa janë vlerësuar deri në këto momente, pra, pasi mund të ndodhë që ditën e nesërme, grupi vlerësimit të ndryshoj shifrën. Mirë, Alma, merë gjithkohën nevojshme për të na sjellë këtu informacionet më të fundit, do lidhemi tani me Parlamentin e Shqipërisë, po mban fjalën e tij kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, e ndjekim. Dëgjova që flitej për Japoni, për OECD, për Po në fakt, me që jemi në një situatë të jashtëzakonshme, dëshiroj të ndaj me ju nevojën që në kuadrin e adresimit të problemeve të konstatuara, të marrim dhe shembullin e Japonisë, të Amerikës, të Izraelit, që kur ndodhin fatkeqësitë këtyre përmasave, ja u mbyllin gojën gjithë atyre që s'kan çfarë të thonë. Edhe ja u mbyllin me ligj. Edhe nuk I jepet mundësia lloj protagonistëve pa lidhje që të çorodisin edhe të dëshpërojnë miletin. Dhe besoj që edhe kjo do t'jetë një nga gjërat që do të adresojmë në reformën e përgjithshme ligjore për rastet e fatkeqësive të mëdha natyrore. Se nuk është e mundur që përveç halleve të mëdha nga fatkeqësia natyrore, populli të ketë dhe këta hall të madh që me ditë me net bombardohet nga gjithë farë delirantësh e gjithë farë sharlatanësh që shfaqen si sismologe, si shkencëtare, si inxhinierë, si konstruktorë, si prokurorë, si gjitha. Nga ana tjetër, dëgjova Ralfin që kërkonte matrapik. Edhe ishte shumë I shqetësuar që në vrapin e tij për t'i ardhur në ndihmë njerëzve s'kishte parë matrapik. Nuk përdoret matrapiku, Ralf, në rrënojat ku ka ende jetë, që ta marrësh vesh me këtë rast. Dëgjova këtë zonjën tjetër këtu që fliste për buxhetin edhe se kishte lexuar fare,
e fliste për makina luksi, ndërkohë që në këtë buxhet që ne miratojmë, janë hequr gjitha shpenzimet për makina, për vitrina dhe për çdo nevojë tjetër të kësaj natyre. S'ka as mobilime, as fare. Të gjitha ato fonde i kalojnë fondit të rindërtimit. Po ta kishe lexuar, minimalisht këtë do e kishe kapur, se kjo është kryesorja në megjithatë e mirë kuptoj që Tërmeti ka për të vetën edhe mbi ju edhe mbi fjalimet tuaja. Për të ardhur tek thelbi që na ka mbledhur këtu dhe për të mos u harxhuar kohë njerëzve me broçkulla, dëshiroj që të theksoj disa gjëra. Spari, buxheti angazhon një fond afro 20 miliard, për i cilave 13 miliard janë lekë si transfert nga të ardhurat buxhetore dhe 7 miliard janë të ardhura nga donacionet e ndryshme, por e gjithë kjo pako e parë është një alokim fillestar. Kam dëgjuar përveç këtyre klithmave për kapele, për doreza e për çizme, që natyrisht janë jehone konstatimeve të përcipta të përcjella nga ekranet dhe nga portalet dhe nga vitrinat, edhe që shteti pas ka mbetur pa lek, edhe s'pas ka kapacitet të përballojë këtë situatë, prandaj ne po i shtrim dorën botës. Në fakt kjo është e pavërtet dhe po ju them sot, dhe dëgjoni mirë këtë, ta dëgjojmë mirë të gjithë që ne do ta programojmë të gjithë procesin sigur të mos marrim as i lek nga bota. Të gjithë. Dhe do e bëjmë. Kështu e kemi programin dhe kështu do e bëjmë. Dhe kjo që bëjmë me këtë buxhet është fillimi i këtij programi. Sikur asnjë kokër leku mos vi nga bota, ne do përballojmë të gjithën, sepse është detyra jonë ta përballojmë dhe sepse ne jemi më të zgjuar, më të zot, më të aftë, se sa ju dhe ata që ju kanë hapur vendin këtu. Patjetër. Natyrisht që është një mundim vetë t'ja u shpjegojmë juve se si do e bëjmë të punë, po nëse do t'jeni pak më të vëmendshëm në leximin e dokumentit, mund të kuptoni diçka. I them këto pasi realisht duhet një kurajo që i kalon kufit e përfiturimit tim për të dalë këtu sot edhe për të folur gjitha ato broçkulla. Duhet një kurajo që i kalon kufit e përfiturimit tim për të rolisur këtë popull me lumenjt dhe me përrejnë e broçkullave që janë thënë gjatë gjithë këtyre ditëve, lartë e poshtë, në çdo kabinë dhe në çdo tent mediatike. Programi për rindërtimin do të financohet si një program buxhetor në vete, do të jetë një fond buxhetor i transferueshëm dhe dinamik, gjithmonë brenda programit të përgjithshëm buxhetor. Aspekti dinamik i fondit është i rëndësishëm sepse shuma e alokuar që do të kaloj që është sot dhe do të detajohet në vijim nga buxheti i shtetit, jo vetëm është e konsiderueshme për të hapur procesin, por garanton që programi i rindërtimit filloj të zbatohet në shkallë gjerë
Dhe nga ana tjetër, krijon hapësirë të plot qoftë për të shtuar në vijim nga buxheti, qoftë për të integruar në të donacionet e dedikuara për ndërtimin, edhe për gjatë vitit 2020, kur do të kryen disbursimet e donatorëve. Me një vlerësim të saktë dhe të plot nevojave për ndërhyrje, nëse do duhet angazhimi më teshëm i fondeve buxhetore gjatë vitit 2020, është parashikuar skenari që në çdo rishikim buxheti kjo të ndodhë. Dhe përfshirja e fondit si një program i posaçëm buxhetor i shërben qëllimit për të përcaktuar përgjegjësinë dhe për të vendosur njëkohësisht monitorim plot mbi institucionin apo institucionet përgjegjëse për realizimin e programit dhe për disbursimin dhe transformimin e fondeve në vepra apo akte tjera që kanë lidhje me programin. Po ashtu duke qenë një zëm vete dhe projekti dedikuar, është e mundur që të identifikohet plotësisht nga të gjithë dhe të bëhet transparencë plot për angazhimin total në favor të rindërtimit dhe duke ndarë këtë pjesë nga pjesa tjetër e buxhetit. Objektivi ynë është shumë i qartë dhe kuptohet është një arsye tjetër për të parë se sa ndryshe jemi ne nga ju dhe nga të gjithë ata që mendojnë si ju. Ne nuk do t'i prekim parametrat kryesor të buxhetit vjetor, ne nuk do t'a prekim ekonominë në funksion të rindërtimit, po do të përdorim rindërtimin në funksion të ekonomisë. Ne nuk do të marrim nga një anë nga populli të japim anës tjetër po popullit. Dhe pa diskutim që në vitin 2020 ne kështu do të realizojmë edhe domosdoshmërinë për të mbajtur dhe për të fuqizuar shërbimet, edhe domosdoshmërinë për të ecur hap pas hapi me programin e ndërtimit dhe domosdoshmërinë për të rritur ekonominë. Shënojeni këto dhe mi kujtoni nëse do jemi akoma këtu edhe do flasim për të punë. Nëse do jeni ju, se ne do jemi. Për sa i përket qasjes, janë 6.2 miliard, rreth 62 milion dollar, që janë rishikuar në funksion të fondit të rindërtimit vetëm nga projektet e Ministrisë të Linjës, ndërkohë që pra projektet e ideura për mëtutje, jo nga projektet ekzistuese, ndërkohë që është garantuar gjithë vazhdimësia e projekteve dhe janë financuar projektet e reja edhe të ujitjes dhe të kullimit sipas parashikimit. Natyrisht duke i prioritizuar të gjitha këto në funksion të rindërtimit. Sepse nuk do kishte asnjë kuptim që ne të ndalojmë financimin e kullimit dhe të ujitjes për të financuar rindërtimin. Siç nuk do kishte asnjë kuptim që ne të ndalojmë shërbimet për të financuar rindërtimin. Nuk do kishte asnjë kuptim që t'i thoshim njerëzve nuk do bëni kontroll mjekësor bazë se ne do rindërtojmë. Pra, t'ja u hiqnim gjysmë milioni shqiptarësh të drejtën e kontrollit bazë falas me arsye në rindërtimit. Nuk do kishte kuptim t'i thoshim gjithë atyre që bëjnë hemodializën më në fund si njerëz që do ktheheni prap në kohën e torturave
se ne do bëjmë ndërtimin. Nuk do kishte kuptim t'i thoshim grave shtatzan që do rinin çik më shumë maternitet mbas operacionit se do infektoheni, se ne do bëjmë ndërtimin. Apo hajdeni me gërshër me vete që t'i operojmë se instrumentat mjekësor nuk do t'i paguajmë më, sterilizimin nuk do t'i paguajmë më, apo analizat për të gjithë nuk do t'i bëjmë më, se do bëjmë rindërtim. Pa diskutim nuk do kishte kuptim të thoshim gjithë banorëve të zonës lartë Ndibër që do ndalojmë rrugën e Arbrit se do bëjmë rindërtimin këtu. Ndërkohë që rrugën e Arbrit, pra segmentin nga ana tjetër, do ta fillojë qeveria Maqedonisë së Veriut. Një nga vendimet e marra, ose më saktë të konfirmuara në tryezën që kemi bërë në Ohër. Dhe kështu do krijojmë lidhjen midis të dyja segmenteve si rezultati i bashkëpunimit rajonal. Do të ndërtojmë një lagje të re në Durrës, do ndërtojmë një lagje të re në Laç dhe do të ndërtojmë 3 në Tiranë, 2 lagje të rëndësishme, nga Pamja e volumit, njërën tek 5 maj, njërën në kombinat dhe një tjetër të tretë më të vogël në ish uzinën e autotraktorëve. Me Laçin do të fillojmë me një herë, besojmë që brenda pak kohe, shpresoj shumë në mars të jemi në kantier, me lagjen e madhe të Durrësit ka filluar puna për projektimin, me lagjen 5 maj po ashtu, me kombinatin po ashtu, dhe së shpejti fillojmë edhe me ish uzina të traktorëve projektimin. Ndërkohë që patjetër do të adresojmë edhe godinat specifike në Lezhë apo në pika tjera që përbëjnë rrezikshmëri. Paralelisht po punojmë, do të kërkoj edhe kjo kohën e vet për gjithë projektin e riparimit, që është një projekt gjigant në vetë, është njësoj si të ndërtosh edhe një lagje tjetër nga e para, sepse ka shumë godina të dëmtuara që kërkojnë riparim. Për sa i përket pjesës pastrimit, po nga ky program do të financojmë të gjithë pastrimin, sepse janë qindra mira, në mos miliona ton mbetje që do duhet të evakuohen. Kemi vendosur që ta përdorim gjithë sasinë e mbetjeve të Durrësit për të mbyllur përfundimisht edhe fushën e kancerit atje në Porto Romano dhe për të transformuar në një park të madh publik, dhe po studiojmë mundësinë e përdorimit të mbetjeve në zonën e Krujës, në Thuman, por ndoshta edhe duke futur një sasi nga Durrësi për të mbyllur më në fund atë kancerin tjetër të mbi lëkurë të guroreve që kanë turpruar të gjithë ne. Jemi vetëm i vend në botë që mund të kthej në gurore dhe mund të sakatoj peizazhin e një vendi të shenjtë. Ai është vendi ynë më i shenjtë në histori. Kruja. Këto janë paka shumë për programin, ndërkohë që duhet ta përsëris edhe këtu, sepse me njëherë, sa po u bë njoftimi nga Komisioni Evropian për alokimin e 15 milion eurove, u shpërnda informacioni i shoqëruar me një lajm të rrem që kaq ishte, kjo ishte Europa. Jo, 15 milion euro janë 15 milion euro të nxjerra me urgjencë jashtë kanaleve të zakonshme për tani, për këtë fazë.
janë 5 milion euro të nxjerrë nga portofoli i komisionerit për fqinjësinë dhe zgjerimin, nuk e di si ja kanë vënë emrin përfundimisht tani, se fjala zgjerimi ju bën pak tërmet. Dhe ndërkohë janë në proces qoftë shqyrtimi i kërkesës tonë për të mbledhur gjithë fondet IPA të Shqipërisë dhe për t'i vendosur në një zë për ndërtimin qoftë edhe mekanizmi i ndihmës në rast fatkeqësisht i Bashkimit Evropian. Paralelisht është vënë në vijim me sa kuptoj edhe kërkesa e bërë qysh ditën e parë për një konferencë madhe donatorësh, sepse në këtë rast do t'ishte mirë që vendet e Bashkimit Evropian, po jo vetëm, po këto të Bashkimit Evropian të jepnin edhe një kontribut veçmas arkës buxhetit evropian, dhe besoj që këtë e kemi arritur duke ju referuar gjithmonë deklaratës bërë nga presidenti i re e komisionit. Ndërkohë që na duhet të fillojmë të financojmë fazën e tanishme. Na duhet të financojmë akomodimin në hotele, sipas marrëveshjes bërë nga Ministri i Turizmit, dhe një gjë tjetër, se dëgjova shumë këtu edhe i kam dëgjuar edhe gjatë gjithë ditëve lloj budallëqesh për ministrat. Unë kam zënë shumë vend në ekran, por nuk e them fare për modesti, se nuk shquhem për modesti, po të mos ishin gjithë ata që shikonin brava, nuk do ishte bërë dot as 1/10 e punës që është bërë, sepse realiteti nuk është ai që tregon televizori. Realiteti nuk është ai që secili percepton nga ekranet e nga portalet e nga kanalet. Realiteti është ai që është atje në territor. Dhe nuk është as përgjegjësia dhe as detyrimi as kujt nga anëtarët e kabinetit volumi i paraqitjeve në televizor të secilit prej tyre. Po nëse Ministrja e Shëndetësisë nuk do kishte qenë non-stop, ditë-natë në krye të detyrës, sigurisht që nuk do kishim pasur maksimumin në raport me motivimin, me mbështetjen, me inkurajimin e njerëzve atje. Në rast se Ministra e Mbrojtjes, që sapo është bërë nën, nuk është qenë non-stop në krye të detyrës, pavarësisht edhe insistimit mjekëve për të mos qenë atje gjatë gjithë kohës, sigurisht që do kishte munguar burimi kryesor i shëmbullit dhe i motivimit. Jo se nuk do kishte funksionuar shëndetësia apo nuk do kishte funksionuar emergjencët, apo se funksionon kështu, por ama ka qenë një super energji e vënë dispozicion nga gjithë qeveria. Në rast se Ministri i Brendshëm nuk ishte qenë krye të detyrës, patjetër që nuk do kishte pasur qeveria mundësi të përcillte përmes tij gjithë atë motivim. Në rast se Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë nuk do ishte qenë non-stop, 24 orë. Dakor? Edhe nuk do kishte pushuar në makinë, jo në shtëpi, në makinë, 2 orë sa për të vazhduar punën, sigurisht që nuk do kishim pasur mundësi të karikonim dhe të motivonim njerëzit. Dhe kështu me radhë gjithë që mos t'i numëroj deri tek zëvendës kryeministri. Që ka qenë non-stop. Prandaj mirë është që gjërat t'i shohim siç janë, nuk kemi bërë ne në mrekulli, nuk kemi pasur as perfekcion dhe as një punë që s'ka pasur të meta. Por nëse në procesin e fillimit, kur se dëgjova një këtu se kush ishte, Ralfi më duket se nga Ralfi na vijnë këto direktivat, që ishte parë
konfuzion. Tani nëse një tërmet që mori me vete një popull tërë, nuk do shkaktonte një situatë me intensitet aq lartë emocionesh edhe sigurisht edhe me një lloj kaotizmi në fillim, atëherë ne nuk do ishim një shtet mbi këtë rrezull, do ishim në një shtet model në një planet tjetër. Dakord? Por ama ka pasur abuzime mendimet. Ka pasur raste se ato që kanë dalë në televizor nuk kanë qenë me aktor filmash. Por ato abuzime, dhe ja po ju shtoj unë edhe një 30 tjera që nuk kanë dalë në televizor, dini sa janë në raport me gjithë ndihmat që kanë ardhur janë dhënë? Asnjë përqind nuk janë. Asnjë përqind. Janë epizoda, por nëse epizodet merren dhe kthehen në këngë e në valle, në për ato tendat televizive, ku ata që ishin prekur realisht ka tërmeti dukeshin njerëz normal, dhe ata që tërmeti vetëm sa i kishte tundur pak nga kariga nga poshtë lart, dukeshin sikur ishin çmendur, atëherë natyrisht që mesazhi është i keq. Dhe natyrisht që gjithë ata që ndjekin këtë situatë nga matan kufive të merrohen. Një dekurajim, një mërzi, një çorodi tek njerëzit që në televizor kërkonin, shikonin çfarë po ndodh me vendin e tyre dhe çfarë po ndodh me familjet e tyre, çfarë po ndodh me lagjen e tyre, çfarë po ndodh me të afërm mbetënjorit e tyre dhe shikonin hajdut xhepash. Sigurisht hajdut të xhepave që kishin marrë situatën dhe kishin marrë territorin kontroll dhe jo 5.000 njerëz, 5.000 polic, ushtar, zerfiksa, mjek, infermier, njerëz shtetit. Edhe pastaj ato klithma, s'pas ka doreza, pa kapele, po qizmet ku i ka kymi. Histori qensh. Dhe për më tepër pastaj, që faktet janë fakte, ka pasur 900 kusur të plagosur. Dhe mbi 300 njerëz kanë qenë njerëz që kanë hyrë në kategorinë atyre që ishin realisht në rrezik. Dhe ata që ishin pastaj në ngërmadha, kush i nxori ata pjesën më madhe tyre? Kush e nxori? Nxorën këta që klithnin në për tendat e medias. Apo i nxorën njerëzit e këtij shteti. Ku kanë mbritur misioni i parë nga jashtë, që kanë ardhur në kohë urgjente, por kanë ardhur vonë, ishte erësuar në Shqipëri kur kanë mbrit misioni i parë. Ishte 38 numri të shpëtuarve. 38. Kush i nxori ata? I nxorën këta me ato telat e mikrofonave? Apo i thithën me objektivin e kamerës? Apo i nxori Ralfi, duke kërkuar matrapik? I nxorën njerëz të shtetit. Dhe natyrisht në operacionet e tjera duhet një super sofistikim, që ne nuk e kemi. Shekot ta mohojmë, nuk e mohojmë fare këtë. Nuk e kemi. Por ky është rasti edhe për ta përmirësuar më tutje gjithë strukturën tonë të forcave që janë për reagimin e menjëhershëm. Na duhet që të adresojmë këto në ligj. Dëgjova edhe këtu se kush e tha këtu. Duket se na erdhi nga Nalt Madhnia, se mora vesh kush e tha, po nga që Nalt Madhnia dëgjoj me shumë mendje gjithmonë, kam përshtypjen që ishte një klithë me Nalt Madhnis që po fshihen provat. Cila prova po fshihen? Po pastrohen ngërmadha në Durrës se po fshihen provat. E keni gabim shumë. Është fotografuar gjithçka. Është fotografuar kur ka ndodhur. Me njëherë. Është fotografuar gjatë procesit. Është fotografuar edhe mbrapa dhe aty ku janë pastruar janë marrë dhe kampionët e betonit, të tullave e të gjitha merat që merren për këto raste dhe po bëjnë dosit gati.
Edhe këtu pati klithma për arrestime, pse s'janë arrestuar akoma. Ndërkohë që kjo është një klithëm e përgjithshme e tendave mediatike që kërkonin arrestime që ditën e parë. Natyrisht, duan arrestime se nuk ju punon themeli. Në vend që ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë, ditën e katërtë, ditën e pestë, t'i kthenin ato sallonet e tyre, në sallone energjish pozitive, të qetësonin njerëzit, të bënin verifikim të pesfisht të pseudo ekspertëve që sillin aty, të garantoheshin 100% që kush futej thoshte një fjalë të mençur dhe jo budallëqe, u futën në garë se kush gjen më shumë delirant për t'i marrë. Edhe donin arrestime, ditën e parë. Donin faturën e dëmeve ditën e dytë. Ndërkohë që vendet tjera që kanë kaluar në këto situata, duan gjysmë viti, në rastin më të mirë të nxjerrin faturën. Gjysmë viti. Donin dhe shtëpi, ditën e parë. Ndërkohë që fqinjët tanë atje, që janë me një histori fatkeqësisht plot me tërmete, kanë akoma në për kabina njerëzit e tërmetit 2009-ës. I kanë kabina akoma. Dhe po të shikoni, po kush t'i shofi, po të shikoni reagimet në shumë nga vëndi po në ndihmojnë, ka reagime nga komunitete që akoma presin, s'po përmend emrat, po emrat e vëndeve më të mëdhenj të Europës, presin kompensime dhe presin dëmshpërblime nga historia që kanë ndodhur me vite përpara dhe shkruajnë në për këto profilet e kryeministrave e të presidentëve, o e qa Shqipëria do ndihmoni, ne po presim këtu edhe akoma s'kemi marrë. Kurse këta i duan pavarrosur akoma të vdekurit. Pavarrosur akoma të vdekurit, duan arrestime, duan dëmshpërblime, duan shtëpi, i duan gjitha. Nga që i kanë marrë qyll gjërat në jetë vetë. Por e sigurt është që të gjitha ndërtimet e jo ato të shëmbura, po edhe ato që janë për riparim, janë në proces hetimi. Ditë natë, jo tani, ditë natë, që nga ora e parë, drejtori i përgjithshëm i Policisë Shtetit ka angazhuar grupin e posaçëm të policisë kriminale për të filluar me njëherë mbledhjen e provave. Dhe tani po punojnë bashkë me prokurorin për të evidentuar të gjitha shkaqet, janë dosje të tëra që janë marrë dhe po vazhdojnë të merren nga bashkitë përkatëse për të bërë analizë, po si do bëhet. Duhen dhe ekspertët brenda, të ekspertët në ndërtimit. Gjithë instituti ynë i ndërtimit është në teren, ditë natë. Dhe fundit që kam për të pjesë. Se kam dëgjuar shumë, jo boja këshuar se s'kemi shtetën e vinë tjerët. Merrni shikoni misionet e kërkim shpëtimit në Itali. Italia ka një nga trupat më të mira në botë për kërkim shpëtimit. Merrni shikoni në tërmet e Italisë sa misione kërkim shpëtimit ka shkuar në Itali. Që italianët i japin mësim botës. Shikojni se sa misione ka pas. Nga Japonia, nga Kanadaja, nga Izraeli, Bashkimi Evropian nuk diskutohet, nga Australia, nga Zelanda e Re, aty. Sepse asnjë vend nuk ka luksin dhe kapacitetin të mbajë një trup të atill në numër për një moment të tillë, nëse ky moment është kaq shkatrus. Asnjë. Dhe jo më larg se sa në takimin e Novi Sadit unë e kam diskutuar këtë gjë që të krijohet një mekanizëm ballkanik i të gjitha vendet e Ballkanit për të pasur një rrjet të integruar të trupës së emergjencave civile. Që kur ndodh diku, vjen gjithë në lëvizje, po jo me vullnetarizëm thjesht, por me detyrim
si në bazë të angazhimeve të marra nga çdo shtet dhe çdo parlament, siç e ka Bashkimi Evropian. Kur ndodh në një vend Bashkimi Evropian, ata vijnë lëvizje të gjithë me detyrim. Janë një. Kurse këtu jo, pse nuk i bëjmë dot vetë në këto. Po ja se s'ka shtet tu se të gjithë e kanë mundjen vjet. Po pati mundësi lëri të histori që vini këtu edhe vazhdoni me muhabet e rrugësh, vjedhje, ti me euro, ti me dollar, ai atje leni. Lërja një atyre parasve tuaj. Mbajni me nder edhe këtë kohë që keni karikën këtu në parlament. Se ju erdhi, mbajni, shtrëngohuni dhe mbajni me nder, mos u bëni njësoj si ata që mos kuptohet dallimi, se dilni më keq. Se ata flisnin më mirë se ju. Ata flisnin më mirë se ju. Shumica për jush ka problem me vendosjen e kallëzuesit në vend të dur. Të paktën mbani me nder këtë pjesë, silluni këtu siç silleni nëpër shtëpitë tuaja dhe nëpër familjet tuaja, mos hajeni këtu të na rroganisni kokën, jo vodhi, jo zvodhi. Janë fjali të tmerrshme këto për një parlament. Pavarësisht se këtu janë bërë si buka që ha. Nuk po zgjatëm më shumë me aspektet e tjera të buxhetit, por po e ritheksoj që vitin 2020 ne e shohim si vit të rindërtimit dhe të vazhdimit të zhvillimit ekonomik dhe social. Dhe ne do ta bëjmë kështu dhe do të dëshmojmë me vepra që kjo është e duhura. Që në mënyrë që ata që kanë nevojë për mbështetje të marrin mbështetjen, ata që kanë nevojë për strehë ta marrin strehën, se ka dhe shumë aspekte tjera që nuk i preka këtu, që kanë bëjnë me financimin e fazës tranzicionit nga hoteli në shtëpi, se nuk do rinë hotel derisa të bëhet shtëpia. Do filluar nga janari do fillojnë të spostohen në apartamente, që do t'i marrim ne me qëra, për ta. E kështu me radhë. Por ama nga ana tjetër, fokusimi tek ata të mos kthehet në një tortur për pjesën tjetër. Se solidariteti shqiptar është vërtet një gjë madhështore, po e ka afatin e shkurtër, e dini vetë ju. Se po ta kishim pas ne solidaritetin afat gjatë, do ishim si Izraeli. Po ne kemi solidaritetin me intensitet të madh në një kohë të shkurtër. Dhe kemi dhe një karakteristikë që ne bëhemi shumë të urtë dhe i lutemi Zotit, kur Zoti na duhet si vark për të kaluar lumin e rrëmbyer. Kur jemi matan pastaj, i themi Zotit, ta futa dhe kësaj radhe e shifemi njerëz tjetër. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Më vjen keq, por kjo është e vërteta. Kështu që kush opozit? Cila opozit? Se jeni shumë ju. A do ndihmoni opozita? Kush? Cila opozita? Na ndihmoni ju këtu pra? Na ndihmoni ju këtu? Ju jeni pasojat e tërmetit opozitës pra? Ra opozita, gërmadhet jeni ju. Ata nuk e di ku janë. Jo, në kuptimin e mirë të fjalës gjithmonë, mos më merrni për keq këto gjëra se unë i kam me shumë dashamirësi, po ju lutem shumë të paktën në këtë fazë pak përmbajtje nga fjalori i përditshëm. Pastaj do vi dita që prapë këtu do jemi. Tani me që hyri në atë madhënia, unë po e ndërpresë dhe po shkoj në vendin tim. Shumë faleminderit. Faleminderit, zoti Ministër. Nga seanca plenare ku kryeministri i vendit zoti Edi Rama mbajti fjalën e tij e ku përveç replikave dhe batutave që shkëmbeu me deputetët parafolës, ai përmendi sigurisht edhe median. Në këto momente raportet e tij në fakt nuk janë fort të mira. Ndërkohë ai theksoi ndër të tjera se buxheti angazhon një fond afro 20 miliard, prej të cilave 13 prej tyre janë si transfer, të tjera janë nga donacionet. Ne do ta programojmë procesin, tha ai, sikur të mos marrim asnjë lek nga bota,
tha me vendosmëri Rama ndër të tjera. I them këto sepse duhet një kurajo e madhe, sipas asaj që ai tha, për të dëshpëruar këtë popull me lumente broçkullave që u than deri më tani. Programi për rindërtimin, tha Rama, do të jetë një program dinamik, gjithmonë brenda buxhetit të programuar, shumë që kemi, por dhe atë që do na vinë nga donacionet. E gjitha kjo i shërben qëllimit për realizimin e programit të rindërtimit që është hartuar tashmë. Ai theksoi sërish se ne nuk do ta prekim ekonominë për rindërtimin dhe nuk do të marrim një anë të shërbimit për popullin për t'ia kaluar një anë tjetër. Projektet e ideuara për më tutje, tha ai, do të vijojnë normalisht sipas parashikimit në funksion gjithmonë të projektit të rindërtimit. Ai ndër të tjera përmendi edhe ndërtimin e lagjeve të reja në Laç, në Durrës dhe 3 në Tiranë. Foli ndër të tjera edhe për pastrimin nga qindra mijëra tonë mbetje që duhet evakuohen në Porto Romano, ku aty do të ngrihet natyrisht një park i madh publik. Ndër të tjera, ai foli edhe për akomodimin e banorëve të dëmtuar nga tërmeti nëpër hotele. Ndërkohë, ndër të tjera, ai foli edhe për dosjet e hapura tashmë që ka marrë përsipër prokuroria të hetoj pas hetimit dhe ekspertizës që u bëhen pikërisht godinave të shëmbura. Të nderuar teleshikues, do të shkëputemi vetëm për disa minuta e rikthehemi sërish së bashku në këtë maraton speciale.